Përshëndetje miqtë të televizionit Sot 7 nga Umbri Silda. Ja ku jemi sërish në ambientet e kopshtit Tom Kalaçka. Jemi këtu me dy grupe të dyta. Grupin Mickey Mouse dhe Princeshat. Si fillim, fëmijët e nisin me këngën e mëngjesit dhe me gjimnastikën. I çojmë duar nga e gata, i çojmë duar nga e marta, nga t'ingre më duar, po shti ulim duar, nga t'ingre më duar, po shti ulim duar, bëjmë më punë me kujdes, pasaj do s'ka t'grejmë në mes. Bravo! Piqe këtu, mi ke thënë shumë bukur. Po emri, si i kishe ti? Nicole. Nicole. Nicole të pëlqen kopshti ty? Po. Si të duket kopshti? Ashtë mirë këtu? Po. Bravo. Po mësuse do ta përshëndesësh pak? Po. Se mësuse ti ka mësuar Stinën ty apo jo? Po. Përshëndetje çik me dosh pati te kamra. Bravo. Sa ditë ka java? Kushto më përgjigje tani për ditët e javës? 7. E hën, e martë, e mërturë, e ente, e prente, e shtunë, e djelë. Bravo, piqe këtu? Bravo, po e mërë si kishe ti? Darjen. Darjen, ua, sa e mërë të bukur që pas ke ti. Ua, që ke dhe shumë talun pas. Po që të më thua shumë përqinë kopshti ty? Po. Të përqinë shumë kopshti? Po. Po që më thonë këtu në kopshti? Mësoj alfabet. Alfabetin, bravo! Po. Po mësu se të pëqenë ty? Po. Po mirë, po mami do të përshëndesën që nga ekrani? Qar? Mami do të përshëndesën që nga ekrani? Po. Përshëndetë e që ka ti të kamra? Po do një fjallë do i thuash mamit? Po. Qa do i thuash? Në viti ta ta tërstina. Këto do i thuash mami? Po. E mi në regu. Fëmi, Po tani kush do më thot? Sa ditë vini në kopësht ju? 5 ditë. Sa ditë vjen në kopësht? 5 ditë. Po cilën ditë vini, mund të ma thuash? 5 ditë. 5 ditë. E ën, e mat, e mëtur, e ente, e prente. Bravo, po si ke emrin ti? Marinela. Marinela. Ua, po qarë të më thuash të përqin kopështi ty? Po. Këto 5 ditë javës më shumë shumë gjera këtu në kopështi, ja? Apo jo? Po. Po tjetër, qëfar të më thuash, qërë më sonë të këtu në kopështi? Po festat, kur i bëni juve i mësoni këtu në kopësht, apo jo? Vjeshat e bukra, po juve keni mësuar edhe të shkruani? Keni mësuar të shkruani? Po. Po mami të ta përshëndesësh? Po. Përshëndete pak, si që i mami? Marsida? Po. Përshëndete mami, Marsida? Bravo, po dhe që këmë do shkruani mami, Marsida? Po sa ditë në javë keni pushim ju? Sa ditë për... Dhe ditë! Do mi thua shte?
Sa ti një hapë? Shtu në e gjeri. Po e mërësi e kisha ti? Ashe. Ashe, ashe, po, që të më thuash, kisho, kisho që shumë këtu në kopësht ti? Po. Kë kisho për më të ngushtë? Si vjot. Shumë në shkyve? Jo. Ale, prave i rini këtu hapër juve? Po. Shumë, shumë i mirë. Këtë kemë në qikë shumë më shumë nga të tjerën, besojt. Po si kaloni ditën këtu? Mirë. Mirë kalon me shokon? Po. Po në shpi i këtën mami që kamë një shok të ngushtë? Po. Bravo. Po në shpi tako, është i me shokon? Po. Atërës të përshëndesi pak mami me të detë, nani? Qa dojtë duash mami? Sa në të arjeni në familje ju? Tre. Tre, fillo. Mami? Mami, papi, nëna. Nëna, edhe ti dhe? Kate. Po nëna, si e ka emri nëna? Nëna Lika. Nëna Lika, të përshëndesi me nëna Lika? Ashtu, piqe këtu? Bravo. Që ke emrin ti? Deja. Deja, sa vjeq e ti Deja? 4 vjeq. Deja të përshen kopshtit? Po. Ashtë buku këtu? Po kështi ka kapu këto flokës shumë bista lejca? Mami. Mami. E mirë është kjo mami? Po. Të përshëndesim edhe pak mamin tënë? Përshëndet e pak ati të kamra me doqë këksu. Qa të i thosh mami do një gjë? E mërzit mamin tinë? Jo. Jo, asë njërë? Po për punët e ndimon mami ti? Po. Bravo! Përshëndet edhe njërë tjetër mamin? Bravo! Pishe këtu? Bravo! Fëmi, po tani, kush do më thot? Sa muaj ka viti? 12. 12. Ja do më thot kjo vajza këtu. Sa muaj ka viti? 12. 12. Janar, shkurt, mars, prill, maj, qershor, korej, gusht, ator, tetor, nëntor, dhjetor. Bravo, sa bukur mi ke thënë. Ua, vajza mi tha shumë bukur. Po që ke emrin ti? Emi. Emi, sa vjeq e ti Emi? 5. 5 vjeq. Sa antar jeni në familje ju Emi? 5. Mo të mi thuash pak? Po. Mami, babi, motra, motra, edhe unë. Edhe tina, bravo. Po mami do të përshëndesësh pak? Përshëndet e pak me doqko, bravo. Mami t'je një mund për punë? Bravo, pishe këtu? Ua, bravo. Po tani, kush do më thotë, në qastine jemi ne? Në qastine jemi ne? Ja, nëna. Në pranvera? Po. Bravo. Po si ke emrin ti? Lat. Akovi. Bravo. Sa vjeq e ti? 5 jes. 5 vjeq, bravo. Po sa antar jeni në familje ju? Mami. Babi. Papi. I sija. Bravo. Bravo. Po do një vjeq për pranverën do më thuash ti? Po. Evi papela, evi papela, evi papemi, ha ha ha, sapo koli, ha ha ha, sapo koli. Bravo. Një duart rukitje, fëmi. Bravo. Shumë bukur. Sa të bukra i paske sytë, si ke emri ti? Sa veshu jato. Bravo, sa vjeqi ti? Tate. 4 vjeç. Të pëlqen kopshtit? Po. Po mësusja të pëlqen? Po. Mëson shumë gjëra këtu? Po mësusja të mëson gjëra? Do ta përshëndesësh pak mësuesen nga ekrani? Përshëndetje pak me docëk. Bravo. U the keni me docëk ta si apo jo? Se mësusja të ka mësuar shumë gjëra. Bravo. Çfarë do më thuash ti? Ha? Do më thuash tani që? Qa e ta me të vashë? Të përshin kopështi, qa me sonë këtu në kopështi? Alfabetin e ke mësuar këtu në kopështi? Fëmi, cilat janë karakteristikat e pranverës? Do i themi të gjithë së bashku? Këthen dalë në dyshet. Këthen dalë në dyshet, po tjetë, shfar në thonë në stinën e pranverës? Në stinën e pranverës, qëllin lullet. Qëllin lullet. Kush lullet qëllë, fëmi? Lullet verë.
Lule shera. Lule shera. Po tjetër, manu shaqja, apo jo fëmi? Po. Po. Po tjetër, çfarë ndodh në pranverë, mund t'i themi njërë të gjithë së bashku? Po. Atë, në stinja me pranverës, që i lule, dhe e nda në dyshe. Pasaj, dali flutura, dali që i sa fluta, që i gjithë, dali në dyshe. Emi ka shumë dëshirë të thot publicitet, sepse tani po arrim në një hapse publicitare, sepse fëmijët janë lodhur. Do ta themi jemi bashkë publicitet? Publicitet. Ja ku jemi rikthyer sërish në ambientet e kopshtit Tom Kalaçka për të vazhduar emisionin ton Kids Show. Vej fëpia pra një rude, vjej vazerin e një supe. Zerin e një vajze, që tur hampe, bante naze, jo pirafin nu te vua, ishe tofin u fafua, unë dojën vo faser, vesh për gjarpe për eser, të saj vajze, unë sasë, fime naze, po për hasë, Vofë bërë si filtraste, era po fëfru, ju duave ju vofë fëmarë firë. Robe janë të vogla, me sy nuk si e ndot, ishe qazi doktori e me mikroskop. Se mikrobe vetet janë të vogla se moska, po kur në trupin tojnë, bejnë të me va. Quka pik, oj quka pik, të kam shoke, të kam mik, pik, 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 po ben kështu, po Krimba dru më dru, krimbi nu ne kam armik, sepse është shumë i lik, se a gjithë e lëkur, në përpeme, në përdrur. Quka pik, o quka pik, që bën krimba more mik, i quka sun pik, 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 dalë më quan quka pik. Bicikleta me dy rota, kur e nga cu ditet bota, trink, trink, trink gëdhon, zile vogë në timon, so ke so që më vin pas, kur unë di bicikleta ngas, trink, trink, trink gëdhon, zile vogë në timon. Gjipi mi vogël, qaf këku nga mua, nisa mi të pastër, për unë qka të tua. Ku e keme vete duke zbukua, ku se keme vete duke shumtua. Tomi dzeri janë në shok, ata lozin të dy tok, e vezije, e pajtoje, por si topi rotuoj, unë i dua shumata, jo, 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 nuk besha ka. Tomi, tani, dzeri, janë të dy si top sheqir. Kur vije drejka në tryvejse, ti më vtonoj nanë. Vejnë pice i tatë me kujdes, ulem për të ngranë. E prejt bukën me nga dalë lugën se për plas, as nuk qese, as nuk flas, mace nuk e ngas. Nej në alen me gazin ton, edhe i këm flutur rëm, pe më të puf, rejti prej gazi u në pasendje, kur e duam a u zbrit, sepse në engritëm ve, daj në kra, a imba të shënur rëm në tanë. Se ma fori i flejt me sy, na jeb udhër mua e ty,
Sërituq, na njof thon, të taloj e rutën së të zon. Sëri verdhe, qeli bar, dhe një dati sot u lotar. Dhe sa sëri ti i blertë, lude lirë sot as hec. Se ma forin tërse i dhe gjon, gjargje polici e qërton. Se ma fori flej me sy, na jem udhër mua e ty. Kobe janë të vogla, me shi, shi e ndot, i shegja që doktori, edhe me miko shkot. Mi kobe janë shumë të vogla, sa është ka shekurin, tupin tonë, tota ese shumë e mave, ju bojate si një tot, të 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 tune, jetë tone, shumë popu, jetë pave. Sa herë që vjen qeshari, zilja më këtri nga lonë, një vitë më të rritur, zemra nga gëzonë. Se librat i lemë, të kloja për sëri, se dë gjithë jemi sërish fëmi. Një qeshari, një qeshari, qa i butur qa dhe amor, ne na gjeti më të lumtur, gjua gjimra janë. Gonë gjetë që i linë so zambakët, se kam feste votë së rakët, eja, eja, shoku im, na pret fusha plot blerin. Ashtë reze, ashtë dritë, ashtë dita me e bukur, në këtë botë, në këtë ditë. Trink, trink, trinko, ilka të kishive, e verarojnë festën e fëmive. Qeshori, gëzmori, gëzirës masori, të kalendari zbiti, dhe një vitë mariti. Qili, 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 skëllqin, sa i pasë, qili. Pastër, një qeshori, i kartë. Një qeshori, a bindë dhe bukuroj. Deli, deli, shisër, fëmija argëtoj. Një plotër mira, që komu ata, e nësirë, ashtë dikta mërmi, në këtë botër e apsirë. Si reze atë, kam buse shadrinë. Ej, qafët bukur, këngës për fëmi. Ej, qafët bukur, e mbërëm e merë. Një qeshori artë të lumë të nga gjenë. Fëmi, tani mendoj se ka erdhur momenti sërish për të kaluar në një hapësirë publicitare. Publicitet! Ja ku jemi rikthyer sërish në ambientet e kopshtit Tom Kalaçka për të vazhduar emisionin ton Kids Show. Kemi ndarë fëmijët në tre grupe: aplikacion, gjyrosje dhe vizatim.
jeshile, bravo! Qëpa ke gjurës me ngjyrën jeshile? Indri! Bravo, piqe këtu? O, indri! Këtë përshëndetë, përshëndetë, shmami, pa, këtë u shkatit e kamerë? Po! Samueli, çfarë ke vizatuar këtu? Flutura. Flutura. Çfarë ke bër fluturën? Si ke ngjitur? Me ju. Me blu. Bravo. Ta kryrim që ka tjetë kamra. Ja, ta shikojnë bukur, bukur. Ba, sa bukur e ka bër Samueli. Samueli. Bravo. Jemi këtu me Nikoli. Nikoli, çfarë ke vizatuar ti? Vjellin, rejpa, supra, baj, rishenin. Rishenin, bravo. Një duart rokitje fëmin për Nikolin. Bravo, ta të gojnë pak të kamera, Nikolin? Pa. Bravo. Shiko sa bukur e ka bërë Nikolin? E kishte vizatim të lirë. Bravo. Alkiti, qëka ke vizatuar këtu? Devin, rejtë, jëri. Mami? Mami, babin dhe vejtën, apo jo? Po. Bravo, sa bukur e ka bërë. Familje, një duart rokitje ju lutem. Bravo. Ja ta tregojmë pak atij sa bukur e ka bërë. Bravo. Piqe këtu. Maria, po ti çfarë ke bërë? Çfarë ke vizatuar, do ma tregosh pak? Po. Ja ma trego. Çfarë është kjo? Djevin. Rejt. Lule. Po këtu, vetën tante? Po. Piqe këtu. Sa bukur e ke bërë. Një duhet rokitje dhe për shoqe. Flutura. Ua, sa të shëndosha i pas ke bërë këto flutura. Pas kanë qënë shumë të shqyra këto, apo jo? Po. Bravo. Po këtu, që rrë është kjo? Po këtu, vetën? Po këtu, shokun? Po. Bravo, piqe. Një duhet rokitje dhe për shokun. Bravo. Tre yjet e fermës. Një ditë Lopa Zoe kalon para një kaçubeje me ca kokra të vogla të bukura në ngjyrë blu të thellë, po thuajse në të zezë. Ajo i provon dhe i duken të shishme, ndaj thërret miket e saj. "Çfar të merri?" thotë Carmeni duke i parë gojën. "Të gjithët është bërë blu. Gjurmë në ke po thuajse të zezë." "S'ka gjë, këto janë shumë të shishme." Carmeni dhe Bruneta shkojnë bashkë me Zoen për të provuar kokrat e çuditshme. Duke kaluar nga korita, ato shplajnë gojën dhe askush nuk e kupton se çfarë kanë ngrënë. Ndoshta vetëm fermeri, sepse qumshti i këtyre tri lopëve ju është bërë në ngjyrë vjollcë të lehtë dhe është me një shije të mirë dhe me një aromë shumë të mirë. "Shkëlqyeshëm," thotë fermeri. "Qumë është boronice, le të festojmë për këtë zbulim." Dhe për të trija yje, thotë fermeri, ka një dhuratë plot me boronice.
Shironi ju që të largohemi? Jo. Jo. Po atëherë do ikim, tani do më shikoni në televizor, do i thoni mamit ju? Po. Bravo. Atëherë, të dashur miq, bashkë do të ndahemi këtu, shihemi sërish nesër në orën 17:00. Deri atëherë, shkalofshi një ditë të pashme. Falenderojmë mësuesen Nelin dhe mësuesen Violën.
E përshëndesim mësuset? Miru pafshi, fëmi! Miru pafshi! Ishit shumë të mira!